Po jo, po që një të ti për këtë emisionet? Oh! Je, po, që ta ku morë që sos, që tash i blejtëm ta ktheva. Që ta Faleminderit, po, që ja ku morë gjyzhetin, ma ka dhonë cëllë për vallojs, po keme hargjum të për tistani se ki je. Qysh je shkurtër? Qysh brën sken? A? Qysh me ja kthy në sken? Bërqit ma që këm publikisht, mos me dorë ke me fol për këngëtare tjera, po vaj bërq. Ta ktheva që kokije naj, publikisht. Shkur qysh je për hajre me gëzime. Ma se kena dhe zitinin këtë, Viti 2025, ishalla na shkon rrjedh shumë zejtin. Fjalën, ishalla na shkon vaj. Vaj. Qehere, vaje, vaje. Koko me riqja ke ftuf me reja shtratës, bravo të. Doshi me dit, reja Mihriq edhe moderatorë. Ja! Tjetër me thonë mirë mrama mirë që keni ardhë, si senësh, ja ka ftuf. Shkurte edhe ty? E, të kure dhe ti, ja pa, se fjala në si është... E, Naim, a për do këna unë që me falta? Jo. Shka hamami nuk më thirë në emision më knaqë dhe me vallëzu e Jo, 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 që tu ki me nejt, tash e tutje, Ja, po. tash e tutje, po, tash u krye, ku në kej ka funi mor, tash mu me gjumi, edhe e shkurte se dija më jak. A? Pas kesh dhe jesë me, a, une edhe kur jem martues, këm qëllu aty kur u hidha unë drejt. Që? Ka qëllu, të na E pse, e pse s'qëllove, ti e keqe? Pa, po dallit me jem, shkurte që shini bra, po më një del një që, se që tash një marrë bën, tash këtë janë që, e shkurte nuk e di ty atë po të ndollë se edhe ti ka gjaj ke bo, veç karrierë që ke bo vjetë edhe tuat, me ti mledh bashkë tos Skënderbeu je bo dhe ti. E të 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 shkurte, tri herë gjumi, më del në që po më del gjumi, s'po ma nim, po po lyp me shku në banje. E, ma ka maru djali vallahi e dhëmën atë banjën në dhëmë, për të kallëzoj se hene dele hene Kush po lyp, a Salihi aty? Ja për Salihi për Ha, aty! Ata ka lëshua, a? pik pik si sistem pik pik. Se keni rujt shnetin, A? pas këtë probleme. Po e kena ruj shkurte, po si na kona si ti si Mihrija mi pas tanet mi pas kushtet. Jo i keni pas kushtet, plus i keni pas edhe burrat për veti, pse atë ka rrena herë hajrushi ty ja kër. Jo që s'ka qep, po s'ka gëzue. Se ju kish bo publike, era shke për lesh. Edhe na imi ka për qe, vëllai, ka qërre njëri na herë, po s'gëzën. Nuk gëzën. Po pse me guxu? Mu më dhimen burra që kanë gratë artiste se dojnë me deg me zhik, ka i shuplok m'ja dhonë, po s'gëzojnë. Ja dhe, ja. Se ta shu bo rrezik, po qet, policia, si më na pruqte te policia. Këtë në herë më na kanë rri burra të kanë respekt. Qysh e dojsha shkurtet nesët kur më rreke? Zotin, kur më rreke qatë natë i bëjsha petla, pëlluqinka, gjithçka. Ata shi piqëri hun, burri me të rresh dashni. Tash, edhe në më rre, jam e ka pas dorën e ronë shkur që ku ma heke, që sot jem jetë budallic pak. Tash, zotit, sot jem budallic. A nuk je kon ma herët, a? A Pak jem kona, mo që shumë të madhe jënë. Jo, dhe, jo. Ajo, hipa. Ani shkurte që shina që Po më i bënë. pas ka pas letë sa herë ka dasht me hongër pitlat ka rri. Mos i pas ke qitë ti pitlat. Ko menja së më pas ka shku mëj, edhe që arrike që atë notë dhe i vën tani. Po, ngoj ke i vojme, a ngoj ke atë në kore të këja, atë dhe? Po. E ngoj ke po. Po sa herë ka ngue që të mehrinu pa dashurun tota hadresha të rastilloni pa shëzutin. Salihi! Po, më të më rastillon, s'ka. Drink që shje ti? Që po kalon me vjerën? Niva që keni bo fjallje dyja? Ja, ja, ish po mi që të po? Jo, jo, kallzoni. Kanë bo fjallë që të dyja thanë, i këshik jam që jetën qatë banes, tha ka rëplu banes, një note. E shku ajo se, a rrallë qelet, është naimi që është ma pis, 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 Po nuk ka so pas për të dyja miti dyja, kaj atë. një hera qelet era banes, nuk dalin, kjo qatë të A jetë. din që shë thiri platorin edhe tringa, prej katit tanë. Yje! Ja, prit me s'ma hop që ka thonë këshik jam, se a peshe sa politikone. Ja, prit, prit. Ti them fashe theme që s'ka ndalë halo. Gazetar portale vëmendje, kapelajmin. Ha, Pa, kapelajmin. Kapelajmin. Mos të rrëshet me çata vaj. Me kapelon flekët pas ka ra një. Ma, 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 mos i... Ma, ma, më Ka zëja e këshika, ngë, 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 si kam qef. Po, hajt, hajt, Mirje sa se ka këshika? qef edhe Remzia këtë merr vesh tash. Ka, ka zëja e këshika ka o katën. Një kishtek, një hria kësaj kishton. E reja jam, du më ta ble një kerr. Ke këna ble dëm një ble kerr ti. Ti, e ti shiko pje du, jes du, je du, jes du, po ke që shiko qyke për Mitrovici, ja kish ble kerrin. Kësajna. Një biciklet. Për inati. Po për inati, ja kish ble kerrin. Që, ke arran që kemi hri. Jo, që kjo s'është rranë. E nuk e rran. E ato tjera që shka E kapën lajmin, a e kapën lajmin? A? A e kapën lajmin? Për tole, a kap lajmin? Kam një lajmin. Eh, e, faleminderit shumë. Zemra po më kënaqet. Se ku po shko? Jo, jo, veç pa falenderoj për një herë se po shkoj kërkon. Aty falenderimet. Ja ke po Jo, ky vit pa falenderimet tua një me dhe s'shkon, ju Edhe nuk shkon. Po, shpirtin tam edhe të shkurtës, se që shtojnë zemra e shkurtës se zemra e Kosovës. Po! Si të përmenet, si të përmenet Kosova, me njëherë shkon manja të shkute Pisa. Të mërë e Kosovë, no, no, a që ashtë mos më dhe Edhe mora fjalë. Edhe mora fjalë, po, unë me shkurt. Që shtë ndali unë kongën aty, mora fjalë, ja, ja, natë, Për tole, kapelojmi, që, e, që shta dalë unë shkurte, më se ke boti vetë me fore mu për fore, pak tani apet për knue. Jo. A jo, a? Se edhe jo qas për bëni. Ah, një farë lefter ke jeti, pa ishte i hutë të nemaj. Belagjike, na. Unë i falenderej Adënin, e falenderej familjen Abazi edhe familjen Broha, ma shumë familjen Broha që kam bot lumtur familjen Bo Abazi. Po mirë e ki, po mirë e ki, bravo, do të përgjigje! Qëre je, hënë e dënë edhe këty ku jem konën këni nzonë shumë budallic. Jo, pa nuk jam. Jo, jo, jo. Se pasha shpirtin jo. e nënës, pasha shpirtin që të herë. Ja, ja, e boni be nonën, vallaj, ta. Për ka njëri se s'ta besojnë, një fjalë të meshme kur të thu duartrokitje, për mua në qmim, si pilotit kur të bjen me aeroplan duartrokitje, a qatë punë e ka? Edhe unë veç me që di me fol. E, a dhe ti po duartroket kur po bjen pilotja? Kur të foli meqëm, mos duartrokitni se i bjen në çmim. A po. Dhe më ke bjen që s'po besoni që në di me fol meqëm. Ja, ti po, si t'ja nis ti, aty. Trink si shi ti? Shi Edhe na në vesh një mesazh shkurt se edhe në shkurt ta kemë shku dikun tjetër. Marove, ti e myti atë Hajrush, valla. E myti Hajrushin? E myti atë Hajrush. Po, a? Prej nëntorit tha veç vetëm jem të najtë, se ke veç për emisione, hëp naltë. A ke vendos me hi n'politik? A? A ke vendos me hi n'politik? Po, vlla vetë vendosje. Numër 46. E pse a për minatit djalit shkurtë, sa çka? Po, a? Për minatit djalit shkurtë, sa çka? Je për minatit kërë... Se ku ki djali me qyqe? Po, po, më djali... Për të le, ta pelojnë! Ja, jo ty pas ka i lajmi, se u konë lajmë mate! Ku e ki e shkurte? Më djalin? I ka hi n'politik. Pa jo është diplomat, le se, hajt, veç deshta me t'i dhesë, thash e them me ty. Tani, je hajt kje veç din me kënue, kjo është e meshme, ka bo karrierë, hop, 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 tash ban djalin politik, vetë e lën muzikën, po, pa dush, okej. E gjujti! Qëre, qëre këtë të shtin tringën, qëre këtë të shtin tringën në PDK, që? O, të knashëm! Ta, të shtin këna i këna, jo, se kjo është hala i ri, duhet me karrierë. A i ri është aja? Po, Jo, që tu s'të tregove e manshme me tringën. Mendova që po thu pritne tringën me një emision. Tringa... Po, na tani tringa fillon me qësi podcasti. Podcasti, Ja, se se podcasta, roska se va podcasta. Ne që i bon një tavolina, një musafir, edhe qesin Se se bon edhe te? A, kën? Se se bon edhe te? Me çka? Një qasi podcast, Jo, me se se mjetën e për E tash, podcast. masi Salihin, po më duket E paske... Vallahi, Sali be shkurte, diçka më ka bo marak për fol natën. Ha, sa po thot? Natën, ma shumë rrimbanje se në dhëmë. Ha, Ja ka lëshu krejt. ja po, a? Edhe këne edhe këne, sa po më në qëkërë. A se ti keme provu vëlla se ke bo dhe vjetë edhe mihria. A A gjithë të liri në banje për që një vjetë që hangre. Ja, ma, na, jo. Naim, e kam një ide. Ha. Kur natën këngëtare. Po, Grun këngëtare, artiste mo, Mirije Braça me thonë. po, de, po. Zoni ma i mirë Shqiptari, Po, Kosovë po. Shqipëri. Ah. Pe ma të mirëve. Ja nisi, Po. po. E, tringa tash moderatore. Veç me mujt me hjek Mirtonin, me shtije Abejen, regji. Gamue, shtin Abejen e ka, edhe Abeja mësu, i Qyre qysh kompetoje. po të kqyr kalemi, shtremt është të të kqyr. Jo, ky ka qef me hjek Mirtonin e me shtije Abejen. A, po, a? Edhe po bo mi krejt. Mos më harro që to mere se tani thus me kaplue. Po. Kap në lojmi për tole, Sofia pa të bësh vojnë një shishe vaj shkurt e fejzës. Një dhe të kike. E qysh, a, a qashtu, një shishe, gjysja ke pru. Qa që ja ka marrë? Unë ja kum pru e kum karakterizu vetën që shem vetë, gjysem vetë, gjysë shishja. A, gjys vet, gjys shishja. Ti e kreve borxhin e unë po ta fali prap. Vajin edhe bëne vaj këtu. Zë vaj, ha, ha. Kena me bo këtë që mu tjellën hunë po për pjetë që kena me bo, ishte knaqësi, edhe ti edhe ti, veç që i ke rrit këtë që i ka me edukate, me kulturë, me Ha, ha, Bravo tu. Pasha shpirtin e nons, që, se i ka thonë kja, se Hajrushi ka gjaj ka lazdrua, dhe në fillim, Po. kja i ka thonë, Hajrush, Të qikat largëm. Po. A, se hallku menojnë ke, këngëtare veç, valloj sa shuplakën e ka hongër, po i sojnë harrë. Si tash unë dhe Lora kena me këndu një këngë, vaj, vaj, vaj. E, unë e veç peqeli edhe... Koqe ti Si te këtu, u bo. Zener bimaj fërtere! Po, kështu. Faleminderit shumë. Shkurte Fejza, faleminderit Gresa. Sola, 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 mendilin E mora, e mora, ma të mirin Sola, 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 mendilin E mora, e mora, ma të mirin. Sola, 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 shamijen E mora, e mora, ma të mirën Sola, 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 shamijen E mora, e mora, ma të mirën. Moj shami e kuqe, moj shami e ver, moj shami e kuqe, moj shami e ver. Dile moj në dritare, sa të shoh një herë. Dile moj në dritare, sa të shoh një herë. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lakshamijën e s'ka kush ta than. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lakshamijën e s'ka kush ta than. Hajde të nda pile, kongje në saksi, mos ja ban me hile, qunit ja ban gji. Hajde të nda pile, kongje në saksi, mos ja ban me hile, qunit ja ban gji. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lakshamijën e s'ka kush ta than. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lakshamijën e s'ka kush ta than. Oh, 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 oh. Mbaje, mbaje atmosferën, se a din se kush po vjen. Kush? Motrat Mustafa. Gëzuar 2025-ën, uroj shëndet dhe të jetë një vit i mbar për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Gëzuar 2025-ta, shëndet, paqe, dashuri e begati në familje. Faleminderit shumë. Gëzuar! Gëzuar!